kuptoj. Na i me që të kam këtu, do më bësh dhe një koment sa i përket futbolistëve që munguan në kombëtaren e Kosovës në ndeshjen me Izraelin. Ne kemi pasur një debat të fort në këto ditë në fakt, dikush pro e dikush kundër mungesës të tyre dhe përmendëm Rahmanin, sepse në fakt ishte e njëjta ditë që ai luante me Napolin, ndërkohë që Kosova luante me Izraelin dhe nuk ishte grumbulluar. Sa të justifikuar janë? Te kjo konfidimin zërë, vetëm një pytje shumë e shpejt. Si mund të fitohet beteja pa komandanti? Por komandanti ka ikur vetë nga beteja, apo është detyruar, se edhe kjo është shumë rëndësishme? Tani është shumë e paqartë, kemi tentu, ne kemi dëshuar me skuadrën e Napolit, por kemi marrë një përgjigje të saktë rreth skuadrës Rahman. Po me atë sa kuptohen, FIFA, në këto datë, kontarja ka ndeshe jashtë të një, se një futbolist, një shtetë, njëri në ka obligative të ta lëshë, jetë në të mbajë. Po në këtë rast, puna e Rahmanit, të janë të futbolist. Po ndaj, unë nuk e shoh, pengesë të peshën nga shtërali të terminit FIFA-s. Të duhet këtë një shka tjetë. Po nëse është të këgjenca ti, ose dëshira ti, si shta menagjeri ti që kërë një fjallë që... Diçka tjetër se është më rëndësishëm Napoli, se Kosova. Po jo, edhe menagjeri ti tha, nëse Kosova nuk ka pasur objektiva, për andaj kemi marrë vendim që të mos vijë kësa e radhe. Kjo është gabim. Nëse janë ndeshët kvalifikuese, minimumit kapiteni duhet tjetë atë për të përkrar pjesën tjetër, nëse duke është mundet. Faton, ke një koment për këtë? Parëndesh e qovë, nuk si parëndesh e qovë, si parim, por edhe si ekip, se Kosova nuk është e njëjtë me gjithë ekipet e tjera, apo ja? Në situatën reale, se pasaj po të flasim për parime. Po, edhe reale dhe parime. Ekipi përfaqësues, gjithmonë duhet paraqesë vlerë dhe krenari për ta përfaqësuar. Mua në gjithë këtë historie, pavarësisht a është e drejtë apo s'është e drejtë, mua nuk më pëlqen mënyra se si e lanë të komunikohet, kur e panë që nuk është në listë. Do të thonë, për mendimin tim, duhet të përgatitet një plan komunikimi, PR, prej më herët, dhe këtë që ka thënë menaxheri Adrian Elijaj, duhet të komunikoj Federata e Kosovës paraprakisht.